Po. Na rroj partia. Na rroj partia. Hoxhi. Jemi gati kur do herë, tha. Ashtu ka. Si jeni? Kaloj. Si jeni? Qërej. Si jeni? Po, mirë jemi. Jo, shqiptar apo kosovar? Shqiptar jemi. Duhet jem pak ma vigjilent. Ma vigjilent. Bohmi pak edhe ma të kulturum, edhe ma të përmbajtun, se si kur i thët Berisha Edi Ramës se ki parlamentin në Beograd, e a ne e këne nuk ka kuptim në kuvend, se jemi njerëz gjithë edhe shqiptar jemi dreqi e marrë, që të fyrje, si ti ju si ti na. Jo, jemi një brum. Veç me nda për gjysht bukën edhe një bukë jemi, po sido që t'jetë mirë është. Uroj Shqipërisë edhe gjithëve gjithë të mirat, po vallaj, s'di qysh ma merr ti këto, veç një Enver Hoxhë mirë është, me lindë edhe një qasi. Enver Hoxha? Po me lindë edhe një qasi. Me lindë edhe një herë? Po. Po thonë që është gjallë, më. Gjallë është, ha? Ho, ho! Ku më më? Është me gripë, ka kollë? Ja, ja. Është gjallë Enver Hoxha. Ja, nuk një nga ato tunelet që ka bë, është diku atje. Po. Edhe po. jep jep ato komandat sot. Hey. E kap ato. Qyre. Mos ma krahaso ti Ramën me të tjerë se... Jo, ai se ka, nuk e ka marrë atë, se është shumë e vështirë, sado që ta rrahësh brumin, nuk, nuk e merr formën direkt, do shumë kohë. Rama, shiko, është Tani kush e kush e solli demokracinë në Shqipëri? Ë Ah, tash kush e solli unë nuk jam historian. Po çfarë demokracie në Shqipëri? Po e sjelli Sali Berisha. Sali Berisha. Që e shkatroi Jasim Nonën me temel, bu, e tani yrysh shqiptarët merr çokollada, sakiza, e të faqe zeza. Për ta mbyllur, cila ka qenë më e mira që ka qenë në kohën e Enver Hoxhës? Më e mira ka qenë që gjithë kanë qenë të barabartë. Enveri e ka majt Shqipërinë, juve dhe neve, edhe kry muhabeti. Edhe Kosovën. Çka mendove? Enveri, Enveri që Amerikën e ka mjel, e ka gjujt. Bashkimin Sovjetik e ka mjel, e ka gjujt. Kinën e ka mjel, e ka gjujt. Hallall i kuft. Edhe kur eshat për si korpshin. A morën vesh? Po të ishte Enver Hoxha sot, ça, ça do bonte me këtë Open Balkan, me Ballkanin e tash Open Ballkani është një lojë fëmish. S'është, nuk është kategorinë e Enver Hoxhës. Po s'është normal. Pa kjo është një lojë fëmish. Ju jeni pro apo kundër Ballkanit hapur? Pa i vallaj, nuk jam kompetent mi këtë sene mi fol, se ata zotnit që janë nëpër fotelje, e din ma mirë. Unë e vish di një libër me shi. Jeni i kënaqur me politikën që bëhet sot në Kosovë? Jo, s'jemi fort kënaqur. Jo, s'ki çka i bën. Jeta është e tillë. Jeta, në jetë kurgjë nuk ka absolut, jeta e relative. Ujë çast ndron. Këto kanë thënë dhe poet më të mëdhenj Shqipërisë. Si është sot koha më shumë? Ka diell për ty sot? Që shifet, shifet një xixë. Shifet një xixë atje. Po, po, që po, ka shpresë xixën e sheh e sheh shumë kështu. Ka shpresë që do të del në sipërfaqe edhe më nxeh pak sa për shë. Përderisa është relative, unë e shoh që s'ka, është e zymt. Ti atë po, e sheh. Mirë, mirë, thash një xixë po shifet. Po shihet. E ka mundësi që po, dritë... E sheh që po vjen xixa apo po largohet? Do të thotë që në fund tunelit një dritë shkëlqen. Qofsh mirë, respekte, t'ia kalon mirë.